transportonin armë, paktën këto janë dyshimet kryesore të policisë së shtetit. Si ishin të organizuar ato? E thash edhe pak më parë, mosha më e madhe ishte 26 vjeç, çfarë bëhet fjalë për të rinj dhe si u pikasën nga ana e policisë? Në fakt, prej muajsh në mbar vendin janë duke u zhvilluar operacione duke u nisur nga operacioni sundimi i ligjit ku pikërisht si objektiv është goditja e rasteve të armbajtjes pa leje. Gjithashtu edhe ky është një rast tjetër i pikasur së fundmi në kryeqytet ku konkretisht mbrëmjen e shkuar është bërë edhe arrestimi i 5 të rinjve. Kanë qenë pikërisht sesioni i trafiqeve të paligjshme, të cilët përmes informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore kanë rënë edhe në gjurmët e 5 të rinjve të cilët janë banues në malësi të madhe dhe bëhet fjalë pikërisht për moshat duke u nisur nga 18 deri në 26 vjeç. Personat të cilët janë arrestuar bëhet me dije se janë Sabian Hasaj 22 vjeç, Redinika 18 vjeç, Denisa Halilaj 22 vjeçe. Në fakt e reja gjithashtu rezulton efektive e policisë së Burgjeve. Pra, është efektive. Shumë lajme në fakt kanë përcjellë si ishte efektive. Paktën me informacionet që kemi arritur të sigurojmë, bëhet me dije se është efektive e policisë së Burgjeve. Një tjetër person i arrestuar është Denis Hasaj dhe Mirjan Hasaj, 26 vjeç, i cili ka qenë edhe drejtues i automjetit tip BMW, në cilën u gjetën edhe armët të cilat më pas u sekuestruan nga ana e shërbimeve të policisë. Si bënin transportin? Ishin të pestë në të njëjtin automjet aty ku u gjetën edhe municionet edhe armët, apo ishin të ndarë, le themi, për t'u organizuar më mirë dhe për t'i shpëtuar kështu kontrolleve rutinë të policisë. Në fakt, sa i përket organizimit, ishin të ndarë në dy automjete, ku në njërin prej automjeteve bëhet me dije se ishin dy persona, të cilët kishin nën monitorim çdo lëvizje të patrullave të policisë dhe lëvizje të tjera të dyshimta në mënyrë që më pas edhe të njoftonin grupin i cili në automjetin tjetër tip BMW ku bëhet dhe arrestimi i tyre në flagrancë, janë gjetur pikërisht armët dhe municionet luftarake nga ana e policisë dhe janë gjetur pikërisht në zonë në rrugën e Rinasit, mbrëmjen e shkuar në një parking, teksa ishte ndaluar dhe automjeti, ende nuk dihet nëse ka qenë vendi në cilën do të bëhej edhe shqitja e këtyre armëve, pasi qëllimi vetëm është për furnizimin e grupeve kriminale të cilët bazën e kanë në kryeqytet.